kukullën fëmijës, fëmijën gruas, gruan burrit, e burrin dreq. A të gjëtët? Këta qëri lullin e të haunë, sa lullin për mirë për të lezë. E betë të ka lullin, sa ko sa kësi. Oh, me le vetë me fëmije, por saj maro. Për mirë më ka knacimit madhe, se sa falenderon një pacient thot, falenderoj që nga ndihma juaj, nga kompetenca dhe ekspertiza juaj, sot jam në këmbë dhe në jetë. Ti sheshit Prishtinës, nuk ish ka she, cullak, apo më rëdhesh të se zi, apo më rëdhesh të se zi, apo më rëdhesh duhet ketë një përvojë të veçantë, duhet ketë një specializim në radiologji. Në fanki me dhe? Jo, jo. Jo, që, që këqyri që? Ja, vëlla, soj, botrës në gjumë që e koha Sofia, pej një gjishtë ja ka pas njësë. Po që ata të të të? Jo, jo. A një në cullë në bukë, vlavjen? Një, a një. Një mbërë, vlavjen, me pëshe, një në bukë në cullë, edhe krytë është në halë, vlavjen. Kem që kam e më shehë më martuaj? Ja, e ka hongër më kryzë. E ka hongër?